Nga Vlora, presidenti Ilir Meta i shpërgjigjur akuzave të Ramës mbi çdo vlerësim që është duke dhënë, por njëkohësisht edhe deklaratën mbi një marrëveshje të mundshme mes Ramës dhe Bashës. I ftoi të gjithë të shkojnë masivisht në votim, e ka thënë Meta, kryesisht të rinjtë, të votojnë për kandidatët dhe kandidatin që luftojnë më shumë korrupsionin. Unë i ftoj të gjithë qytetarët e Vlorës, sidomos të gjithë të rinjtë dhe të rejat e Vlorës, të nxitojnë drejt kutive të votimit 25 prill. Të votojnë që vendi të rihyjë në shinat e demokracisë, të votojnë që të japim shpresë të rinjve dhe të rejave që të jetojnë dhe të punojnë këtu në Vlorë, në këtë Vlorë të mrekullueshme dhe në Shqipëri, dhe njëkohësisht i ftoj të gjithë qytetarët e Vlorës, të rinjtë dhe të rejat e Vlorës, të refuzojnë dhe denoncojnë çdo ofertë për blerje votash, për tjetërsim të vullnetit tyre, të qëndroj fort çdo presioni, çdo përpjekje për të shantazhuar dhe zhvlerësuar fuqinë e tyre, që është vetëm vota e tyre e lirë, dhe mbi gjitha i ftoj të gjithë qytetarët e Vlorës që të votojnë për kandidatet dhe për kandidatët që luftojnë më shumë korrupsionin dhe jo që bëjnë gjasme se kërë luftojnë. Sepse korrupsioni, kapja shtetit, kapja institucioneve, qendrore, apo edhe vendore, si që shtu me banditin importuar nga Siri, që ka ardhur vetëm për të bërë presione dhe për të keqë përdorë administratën për blerje votash, ky është problemi kryesor pse largohen 33 nga Vlora. Se zëri tyre nuk dëgjohet, se meritokracia nuk ekziston. Prandaj të mbështesin gjithë kandidatet dhe kandidatët, të cilët denoncojnë korrupsionin dhe japin shpresë se do kemi një Vlorë më të drejtë, do kemi një Shqipëri më të mirë dhe në këtë mënyrë do të kemi një Vlorë më të bekat, sepse i ka gjitha resurset, por i duhet të marrë frymëlirisht dhe i duhet që forcat më krijuese dhe më vitale të ketë këtu e të mbaj këtu dhe ta duam Vlorën. Meta ka anashkaluar disi pyetjen mbi statusin e LSI-s në Vlorë lidhur me zërat e fundit për mosmarrveshje, duke theksuar se ka vetëm një qëllim të kemi një Vlorë më të begat. Un kam vetëm një interes. Vlora e vlonjatëve. Sepse nuk do doja që këtu të vija dhe takoja nga Bangladeshi, nga India, nga të tjerë, se kudo që të shkojnë 33 e Vlorës, nuk do të gjenë dot një vend më të bukur se Shqipëria, e sidomos një qytet më të bukur se sa Vlora. Ishim këtu për të nderuar gjakun atyre të cilët e dhanë në luft me fashizmin dhe me pushtusit, dhe tani ne e dim që kush i ka pushtuar institucionet, kush e ka vrarë shpresën dhe kush nxit shpopullimin e rinisë dhe një formë të re të instalimit, të pushtimit dhe të kolonializmit. Meta deklaroi gjithashtu se është krenar për çdo vlerësim që është duke bërë, sepse çdo gjë akordohet në bazë të meritës. Jam krenar për çdo vlerësim që kam dhënë, edhe që jap, sepse gjithçka është në bazë të meritës së atyre që kanë kontribuar në gjitha fushat, sa i takon provokimeve ordinere, ne e dim që këtu në Vlorë ka dhe një adres të cilën do t'ja të dërgojmë në 26 prill, ku ai do të ketë mundësin që të kurohet edhe njëkohësisht të shijojë diellin e Vlorës.